e madhe për Partinë Demokratike është një burim drite për demokracinë shqiptare. Kjo ditë në cilin vjetra mirë antarë dhe simpatizantë Partisë Demokratike votoi për qytetarin e parë të bashkisë së tyre. Ky është një zhvillim jashtëzakonisht i rëndësishëm. Veçanërisht rëndësia e tij bëhet shumë herë më e madhe pasi vota e lirë ka në Shqipëri një armik të egër të saj, një armik që përpunoj dhe zhvilloj të gjithë mekanizmat e plaçkitjes saj, e grabitjes saj, një armik që e përzuri përfundimisht votën nga partia e tij dhe shndroi Partinë Socialiste e riktheu në origjinë parti pa votë, parti e njëshit, parti e mafjes, parti potencialisht e terrorizmit dhe të gjithë negativitetit që mund të ketë një komunitet që vepron si klub mafioz, si shpell mafioze dhe jo si komunitet bashkësie njerëzve të lirë të barabartë me votën e tyre. Edi Rama është pra i vetmi në Europë që ka përjashtuar votën e lirë nga partia e tij. Në këtë kontekst, ky zhvillim është një rreze fuqishme shpresë për rivendosjen e saj në Shqipëri.